Do flasim për kinema në këtë moment. Ok, bukur, por që të flasim për kineman ashtu si kurse i ka hije, më trego, kur ka qenë era fundi që ke shkuar në kineman, ndërko? Kam shumë dëshirë ta dëgjoj këtë. Në çdo të ftuar më pyet, kur ka qenë era fundit? Era fundit ishte kur ishim bashk në premierën e të ftuarve ta, të cilët na kanë ftuar. Ok, do lutesha shumë regjistë ta kemi me audio këtë material, sepse do doja ta nisim bukur kështu, bisedën që të na rrjedhin në këtë formë. Kemi gati materiali që e plejojmë në këtë moment, regjia më ndjek dhe shkojmë njëherë sepse po na pret ftuari. Ok, rikthehemi, nuk kemi material më dha shumë emocione. 3 dit lindje në një dit, 88 vjet Greva Kuçovës, 88 vjet Kinemaja, 100 vjet Kadri Roshi. Kemi në studio Skënder Jaçi, kinastin, cilën na flasim mbi këtë gjë kaq fantastike. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Kënaqësi. E nisëm me Kuçovën më një herë. Besoj e nisëm mirë. Po. Aktivitetet të cilat do të marrin jetë, po themi kështu pikërisht në datën e 11, më trego pak më tepër mbi këtë dhe pastaj të kemi mundësi të flasim për kineman mbi gjithë rrugëtimin e saj. Po, data 11 shkurt është një datë e shënuar, jo vetëm për qytetin e naftës Kuçovës, por mendoj për mbar Shqipërinë, pse ishte lëvizja e parë e punëtorisë shqiptare, e cila hodhi shtrat mbi krijimin e sindikatave në Shqipëri. Ishte një ngjarje e fuqishme, pse tronditi themelet e kohës për qeverinë që ishte në atë kohë, por dhe vetë për strukturat italiane të cilat sundonin 100% shfrytëzimin e naftës në Shqipëri. Pyetja në kokë direkt për kineman. Se shmangim dot. Bëja. Kemi stri shumë të bukur në ekran. Kinemaja, çka qen dhe ç'është? Tani besoj është territori që do flasë shëri gjatë. Kinemaja lindi si një dozdoshmëri për njerëzimin. Dhe pati ato etapat e saj, deri në ditët e sotme, natyrisht me ngritjet dhe uljet e saj, dhe për epokën që sundon të filmi 35 mm dhe i 70 mm, në të gjithë teritorin e botës, ishte një magji e vërtet. Ishte një magji e vërtet për vetë faktin pse shoqëroi njerëzimin në të gjithë problemet sociale që kalon të bota, në ato vite, që me lindjen e ti në vitin 1926, kur bë premiera e parë nga vlezrit Lumière, 24 sekonda film, po që tronditi botën, ku njerëzit për të parë pan imazhet nga natyra, nga qyteti i tyre, nga njerëzit që lëvisnin në rrugë. Dhe kjo më vonë u pasurua edhe me zë, pasi filmin fillim ishte pa zë, gjë që i dha një imazh tjetër krejt ekranit kinemas. Kështu që Kinemaja dha një zhvillim edhe në ngritjen e nivelit njerëzor, estetik, letrar, pasi filmi dihet si arti shtati ka të gjitha komponentet brenda. Si e shihni sot ju kineman? Sot është një çike trishtueshme për ditët e sotshme Kinemaja, sidomos në Shqipëri, pasi gjithë rrjeti i kinemave që ishte ekzistues në Shqipëri mbas viteve 90, ashtu siç luftuam me mullin të erës, do të thosha unë, shkatërruam gjithë rrjetin e kinemave, dhe për fat keq sot territori më i madh i Shqipërisë është pa kinema. Dhe kjo ka bërë që të krijojë një diskordant të madhe dhe brezat mos ta njohin ekranin e madh. Ne shikojmë kur lëvizin me përmjet formatit që kemi Open Cinema në për gjithë rrethet e Shqipërisë. Edicioni 7 i saj? I 9 i si vjetë. I 9. Ne shikojmë që akoma ka të rinjë që nuk din se ç'është ekrani kinemas. Dhe më thënë e quajnë televizor i madhë. Kjo është për të ardhur keq. Pasi, salat e tyre mungojnë në për qytetet e tyre. Dhe ata janë të privuar në premierat të ndryshme, qoftë ato shqiptare apo botërore, për të ndjekur kineman nga afër. Dhe vetëmi mjet argëtimi që ata kanë është televizori në shtëpitë e tyre. Skënder, mund të themi që ndikon prodhimtaria filmike që mund të ketë larguar dëshirën e qytetarëve për të shkuar në kineman në të njëjtin ritëm siç ka qenë më përpara. Pra duhet të them, cilësia e prodhimeve të filmave pas 90-s duket sikur janë më të rrallë së pari dhe së dyti, me sa shohim janë një pjesë e mirë të rinj të cilët prodhojnë dhe vendosin në kinema. Ndodh kjo? Natyrisht, shiko, nuk mund të krahasohet fare vitet që shkuan me ditët e sotshme, pasi filmi është
të prodhosh një film sot është luks, duhen të ardhurë. Po. Duhen lek. Atëherë ishte një industri e tërë krijuar që drejtohesh nga shteti, buxhetet ishin kur bëhej një film, regjizori ishte mbret i tij, çfarë kërkonte do ishte sheshën e xhirimit. Sot është vështirë dhe regjizori shpeshherë është i cunguar, qoftë nga kostumet e filmit, qoftë nga skenografia, edhe shumë detaje që filmi kërkon për të realizuar. Kështu që nuk mund krahasohet kur ajo industri e krijuar, që ishte mbi baza plotësisht teknike, dhe mos harrojmë që Kinostudio ishte një shkollë e madhe, pasi pelikula, vetë filmi në natyrën e tij, ka një përgatitje për ta përdorur. Ndërsa sot janë lehtësira në teknikën digitale. Duke qenë që ju lëvizni në shumë në qytetet e Shqipërisë, sa i mungon Shqipërisë një film tjetër i realizuar? Ne shikojmë që kur japim fragmente nga filmat e parë, pambarësisht se filmat e parë mund kishin dhe atë ideologjinë brenda, atë ideologizuar pak, do të thosha, por përsëri ata i qëndrojnë kohës, dhe krijojnë hilaritet në përmjet batutave që ne japim gjatë kohës në ekran e madh. Është tjetër gjithë shikosh një film në ekran e madh, shikosh një aktor, fjala bie si që ishte Kadri Roshi, në ekran e madh, gjallë emocione, dhe njerëzit e duan, pse është psikologjia e vendit tënd, është gjuha e vendit tënd. Ne kemi një rubrik në fillim të programit, që luajmë me teleshikuesit me batutën e filmit, dhe janë të mersisht të dashuruar me filmat shqiptar. Pikrisht ajo që më kënaq sonde është tek të rinjtë që nuk e kanë njohur ekran e kinemas, por që televizioni nga që jep shpesh filmat shqiptar, kanë filluar dhe ata të mësojnë batutat, dhe unë shpesh i dëgjoj në komunikim rrugës, që hedhin batuta, shprehet aktorëve të njohur, dhe kjo të bën të ndihesh mirë, që edhe ata e duan filmin. Sander, unë do doja të pyesja diçka që lidhet edhe me rrugëtimin tuaj deri më sot. Si kujton ju bashkëpunimet me emrat e mëdhenj të kinematografisë shqiptare, të cilët sot e kësaj dite nuk janë më në jetë dhe që nuk japin kontribut vijues, por që e kanë dhënë dhe mbetet, sigurisht? Unë do thoshë që është fat me atë plejadë që nuk është me. Kemi pasur takime, prezantime, kontakte, bashkëpunime, ashtu si që ishte rasti i fundit, që qenë dalja e fundit e aktorit madh, Kadri Roshi, i cili e pati daljen e fundit dhe ne ja dhamë atë kënaqësi duke i vënë emrin kinemas qytetit Kuçovës, kinema Kadri Roshi. Kemi material, më duket, për... Ka pasur, kemi një tek faqa që kemi nxjerrë një material. Dhe ishte mjaft interesant ajo natë dhe mbeti si një magji, kur ai u çfaqë, nuk e ke iden, një pritje madhështore e njerëzve, gjatë gjithë rrugës nga Tirana deri në Kuçovë, e ndalonin makinën e përshëndesnin, polica, ushtar, njerëz të thjeshtë të ndryshme, i puthnin duart dhe i duke si kur ishte një shenjtë atë natë magjike që u zhvillua në Kuçovë. Një paruar qoftë kujtimi i tim dhe veprat e tia dhe të jarë zakonçma që i ka dhënë shumë shqiptarve, Shqipërisë, artit shqiptar. Me gjitha të, kemi sërish një humbje në artit shqiptar. Ndahet nga jeta Lili Cinku, një artiste e madhe e jona, e shqiptarve. Si e mbani mend? Ndjeva një trishtim dje. Të gjithë natyrisht do vdesim një ditë, të gjithë jemi bitë e vdekjes. Por, vdekja në njëre edhe nuk të pyet në kuptimin se si do të vi. Unë pa ta fatin që Lilin ta kisha në një koncert, në një festival, më mirë do të thosha, në Langoland të Anglisë, dhe mbaj mend që kemi kaluar jashtëzakonisht bukur, ajo triqte vëmendjen, në një përgatitje që kishim në gjithë hollin, ku ishin gjithë delegacionet nga gjithë shtetet e botës, Lili për njërsh, ndryshe nga grupi të rinjve, pasi grupi ishte grup të rinjsh, u vesh për njërsh me kostumin e saj, dhe troqi një vëmendje para gjithë grupeve, dhe të gjithë u mblodhën rreth valle saj për jashta. Ishte një kërsimtare, do të thosha unë, mjaft elegante, e kujdesshme shumë, shumë e vullnetshme për punë, dhe ajo performanca në sallë, triqte vëmendjen tek ajo në Londër, ajo
Jo vetëm që troqi vëmendjen e gjithë, në atë natë ishte i ftuar dhe princi i Anglisë, pati një duar trokitje dhe një falderim të jashtëzakonshëm, aq sa troqi dhe rrjetet televizive të Anglisë dhe ata kërkuan të bënin një klip të cilin e realizuan në një stacion treni të vjetër, në një lokomotiv të vjetër, Lili Hipi i lartë, e veshur ashtu me kostume dhe krijoi një gjendje të jashtëzakonshme. Emocionove. Po është normale, kam thënë, është njerëzore. Mirë, sa po të qetësohesh pak, ftoj edhe regjinë të ndjekim të material edhe një herë nëse kemi mundësi ta shohim të plot tani. E ndjekim një artiste e madhe si Lili Cinku me... Doja ta kishit pak më mendje më tepër, se jemi duke plejuar të shtatim material për të njëjtën herë. Plot Charm, ku vetëm ajo dinte të shfaloste artin e saj nëpërmjet kërcimit, e cila ka tërhequr vëmendjen jo vetëm të shqiptarëve, por edhe të botës. Majat e gishtave të saj duke sikur nuk donin të rëndoni tabanin e skenës dhe as të prekni në të, ndërsa shputat e këmbëve u lehtësi dhe ngriheshin një herazi, si të ishin krejt papesh. Kjo ishte Lili Cingu, mjeshtre e madhe, solistja e valeve popullore që u nda nga jeta në moshën 74 vjeçare. Solistja e njohur që prej 5 dekada kërceu jo vetëm në skenat shqiptare, por edhe jashtë, dhe e nisi karrierën në vitin 1967 me ansamblin popullor, dhe në vitin 97 në moshën 47 vjeçare, ajo u shkoput si valtare. Por mund të prezi. Në çdo vend të Evropës, Azis, Amerikës e Kanadas ku ka shkuar, e është prezantuar ansambli, ka qenë prezente edhe Lili Cingu, e cila është vlerësuar nga kritikët e artit botëror si perëndesha e valles. Ajo mori pjesë në shumë festivale ndërkombëtare ku shpalosi me interpretimin e saj vlerat e artit koreor shqiptar. Gjithashtu në karrierë, ajo numëron disa çmime siç është ai vitit 1970 Gjerdani e Art apo mbretëresha e Uta në Zagreb të Kroacisë. Lili Cingu, ansambli kombëtar të këngëve dhe valleve, është nderuar me urdhin deri i kombit dhe me duart si të ishte një stiliste. Ajo u qepte valtareve kostume të trevave të ndryshme, sidomos në festën e flamurit. Sander, i jashtë zakon shumë rrugutimi. Ermal, artistika, edhe pse i kën nga jeta, ka një shans që nuk mund të ketë asë njëri i thjesht, a i lëve për më pas, edhe mbetet i gjallë, edhe arkivat e pasurojnë memorien kombëtare. Është gjë e madhe, dhe më dhënë që ne kemi ruajtur, kemi arkiv, edhe sot kemi një arkiv që ndrojë shtetëror të filmit, që kujdeset për t'i regeneruar këto perla, dhe t'ja sjellë i publikut sot, sidomos vërinis, për të njohur se si ka qenë koha e prindërve të tyre, e njerëzve të tyre. Do të rikthehemi te filmi. Po. Do të vijë në diskutimin në studio, pavarësisht si më kujto pak me Batut, si kishte ishte parrulla në kombër, pashë ta kthejmë dhimbjen në forcë. Se kështu që e kthejmë një herë. Një pyetje, të lutem pësaj përket Open Cinema, pra rrugëtimi që i bëni në çdo qytet, ku vendosni filmat të ndryshëm, bëni një shfaqje, ftoni aktor, artistë ndryshëm, është sot një domosdoshmëri, një shfaqje e tillë kur filmi her pas here dhe mungon në pjesën më të madhe të qytetit, sigurisht që ja thatë e shohim më së tepërim në Tiranë. Si e konstaton, si pritet nga qytetarët? Po, unë mendoj që është një format që është i domosdoshëm dhe është një risi në qytet, jo vetëm pse mungojnë sallat e kinemas. Po ky format ekziston në gjithë Evropën dhe deri në Amerikë. Domethënë kur vjen vera, kinema e lëvizshme, si që kemi pasur dikur ato autokinemat që shkonin në për vatrat e kulturës, në për fshatra, dhe filmi që faqesh një kosisht, Skënderbeu që faqesh në Tiran, për Skënderbeu ishte edhe në Majt Malit, në Kuksa, në Peshkopi. Dhe më thënë, njerëzit kishin fat dhe u kryua një loj tradite, një loj kulture, një loj shtrati për kineman. Ndaj dhe filmi frekuentohesht mersisht. Pa marësi se ishte e vetëmja dritare komunikimin atë kohë, do thëmë dhe kjo, që si ishte kjo mundësi e internetit, e televizioneve, ishte e vetëmja dritare komunikimi. Por që unë mendoj që është një format që i jep civilizim qytetit. Dhe këtë e kam vënë re në Sarandë për shembull vjet,
si që ndaloj një kroqere, një vapor i huaj me turist, të gjithë ju drejtuan ekranit dhe kanë ndenjën aty deri në orën 1 të natës, nuk lëvistin nga këngët e këngëtarëve, nga filmat që vëmë neve, dhe unë për t'i ngacmuar se pashi kishte edhe indian shumë vura ca momente nga një film indian, një kënaqësia e zakonshme. I gjeni ju këto momente. Po, filluan të kërcenin. E kam fjalën që krijon gjendje gjithmonë në filmi është magji. Okej. Okay. Nuk e di pse në unë për filmin nuk do të përfundoj asnjëherë kolege, kështu që ka pesë stafetën në dorë se po të mbaj deri në orën 9. Ermal, jemi duke pritur lokomotiva 3. Okay. Lokomotiva 3. Se e kemi. Lokomotiva 2 e ke bër. Ermali ka pasur fatin, e kemi pasur në Patos. Ëh? Po. Ishte sa e kishte nxjerr filmin, edhe e pashë e kishte çik me vështirësi që të dilte në ekran para njerëzve. Se na njerë regjizori ka veta të censurën brenda vetes që si do jem me publikun, jo censurën e tjetër që mendojmë ne të asaj kohe, po si do jem për para publiku, si do prijem, nuk njifem. Mirë, po filmi u prit mirë, u prit, kam kishte të qeshur, pra sheshin Patos ishte plot, me sa më kujtohet. Na shkoi mirë, po. Edhe më pëlqeu ajo vallja që i ngritë të gjithë edhe kërceve me popullin atlant. Se ka gëzim edhe hare, ku mbidhemi. Po nuk ja ka merakun e këtyre gjërave. Tani, okay. A profesor, kënaqësi të kishim. Edhe shëndet, sa më shumë gjëra të bukura. Sa më shumë prodhime filmike. Patjetër. Këtë e kënaqë shpirtin. Edhe ju falenderoj shumë që sillni gjithmonë artin në pranë shqiptarëve, në çdo cep të Shqipërisë. Faleminderit. Përpiqemi që të qëndroj gjallë ky art i bukur dhe mos të fiket atë gjithë. Pash në materialin e parë, për mos e humbur sekondat e fundit, lutem, që ishin disa emra artistësh, aktorësh të mëdhenj që do mblidhen në Kuçove. Bëjmë një përmbledhje të shkurtur, çfarë do ndodhi në datë 11? Po shkurtimisht. Është një mbrëmje gala, e cila kujton 3 ditë lindja shu si që i thatë dhe ju, është 88 vjetori i grevës Kuçovës, 88 vjetori i lindjes kinemas në atë qytet, që në 1936, edhe 100 vjetori i artistit tonë të madh, Kadri Roshi. Dhe kjo mbrëmje gala, natyrisht, do ketë ato surprizat e saj, kemi të ftuar këngëtar, kemi të ftuar artist, emrat e njohur, si me Blanshanaj, Natasha Lako, Timo Floko, Ndriçim Gjepa, Raimonda Bulgu, të cilët do të regojnë copë zajete nga bashkëpunimi me këtë aktor gjigant, si që ishte Kadri Roshi, në 100 vjetorin që ai ka si vjetë. Shkëlqefshi. Faleminderit. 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 Mirë, do të kemi një hapësirë shumë të shkurtër muzikore, se kemi diskutim shumë interesant më pas, kur fëmijët duhet të fitojnë pavarësinë e tyre, sidomos atë ekonomike. Kjo nuk e di pse kam shumë qef e dashur kolegë. Dini këngë shumë të shkurtër dhe rikthehemi në studio për të diskutuar. Shkojmë.